Faleminderit. Fjala për zotin Tritan Shehu. Më pas ministri Hasani dhe zonja Klotilda Bushka nga 6 minuta. Zoti Shehu 5 minuta, e dini. Faleminderit zonja kryetare. Një koleg këtu tha që temi direkt dhe transparent. Jam dakord, politika është direkte dhe duhet të jetë direkte. Prandaj unë do të që në fillim fare të deklarojnë më të qartë, direkte, pa e kujvok, para jush, para opinionit publik, para partnerëve tërkombëtar, votën time kundër kësaj rezolute. Në mënyrë kategorike. Por ju që kërkoni direkt, ju nuk jeni direkt, ju jeni hipokrit. Se kjo rezolutë është rezolutë e hipokrizisë. Sepse kjo rezolutë është një rezolutë imorale. Sepse këtë rezolutë ju e keni se dhe kërkoni ta përdorni këtu në parlamentin shqiptar si një gjethe fiku për bëmat e kryeministrit, për bëmat e kësaj qeverie. Pikrisht për të deformuar përpara opinionin shqiptar, partnerëve ndërkombëtar, realitetin e hidhur të këtij vendi. Realitetin i cili është shumë largë atyre parimeve dhe principeve që ne aspirojmë. Është shumë largë rrugës integrimit tonë europian dhe është për pengesa e rrugës integrimit europian. Kjo është arsyeja që ne sot akoma s'kemi hapur negociatat. Kjo është arsyeja që ne sot jemi aq larg bashkimit europian, e mos më larg se ç'kemi qenë në vitin 2013. Sepse Rama, kjo qeverise, ka shkelur të drejtat universale, ka shkelur demokracinë, ka shkelur lirinë e qytetarëve, ka shkelur vlerat, dhe këto janë thelbi zhvillimit. Nuk mund të ketë zhvillim, nuk mund të ketë drejtësi, ku shkelen të vlera, mbi cilat ndërtohet çdo gjë në këtë vend. Sepse në këtë vend kulmi i arbitraritetit dhe i represionit është i qartë. Sepse në këtë vend ka arritur ajo që ndodhë vetëm në Rusin, ndodhë me Navalin, i si nuk është më. Sepse të ne mbajt i burgosur politik, lideri opozitës, Sali Berisha. Mbajt, po, i burgosur politik duhet shfryzuar regjimin që është fuqin sot dhe mjetet e regjimit. Mbajt duke përdorë politikisht drejtsin, si që regjimet përdorin kudo politikisht drejtsin e tyre dhe kudo në regjime nuk ka drejtsin pavarur. Pra ndaj Berisha mbajt i burgosur. Duhet dini mirë qartësisht që ky është një grushtet i kundër demokracisë që po ndodh me Berishën. Është një grusht i vërtet shteti kundër demokracisë, një grusht antidemokraci që po ndodh dhe po realizohet. Burgosja e Berishës nuk ka të bëjë me atë si individ. Absolutisht jo. Ndoshëm punimet e kuvendit do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.